Një në 8 persona që janë në moshën 45 vjeçare vuajnë nga tensioni i lartë dhe meshkujt janë 3 herë më shumë të prirur për të prekur nga kjo sëmundje. Shkaqet kryesore janë jeta sedentare, ushqimet jo të shëndetshme, përdorimi i duhanit, drograve të ndryshme, por dhe pasojat post-Covid. Pandemia të cilat kanë ndikuar në shfaqjen e hipertensionit moshtere. Sot 1 në 8 individ që janë moshën 45 vjeç vuajnë nga hipertensioni dhe kjo është një kumban e madhe alarmi. Mosha më e re është 18 vjeç. Pas kalimit Covid, po, kemi pasur një djalë 18 vjeçar, pak obez për të vërtetës, i cili pas kalimit Covid-it 3 javë shfaqi hipertension, krizë hipertensive, tensioni mbi 20. Vrasësi i heshtur, siç e quajnë mjekët, dëmton organet kryesore. Rreth 900 vdekje në vit shkaktohen nga hipertensioni. Sekundari hipertensionit ose dytësori hipertensionit vjen si rrjedhoi e një shkaku që mund të shpërthejë hipertensionin. Që do të thotë, mund të jetë ose një sëmundje e veshkave që mund të aktivizojë tensionin, mund të jetë ngushtimi i aortës ose ai quhet koartacioni i aortës në pjesën zbritës së saj që mund të japë hipertensionin, mund të jetë shfaqje morbus Crohn ose shfaqje e Cushingit, shfaqja e ngushtimit të arterive renale ose stenoza unilaterale ose bilaterale e arterive renale, problemet me gjendrat mbiveshkore, të cilat mund të shohin në hipertension. Mjekët apelojnë që të rinj të bëjnë sa më shumë kontrole rutinë, pasi kjo sëmundje vjen pa paralajmëruar. Është shumë e rëndësishme kontrole rutinë. Prandaj unë do të mshoja faktit që të moshë të reja, të cilët nuk kanë sëmundje të mirëfillta kardiovaskulare, mos të hezitojnë të bëjnë një vizitë kardiologu, qoftë edhe një vizitë rutinë. Një vizitë rutinë mund nxjerrë në pa element të cilët këta individ nuk e dinë. Mund nxjerrë në pa sëmundje të cilët këta individ nuk janë informuar deri në atë moment. Pasi siç e tham, është vërtet që hipertensioni është sëmundje e heshtur, pasi në 50% të rasteve vjen atrofitur. Tensioni i lartë mjekohet, por duhet të bëhemi të vetëdijshëm për të parandaluar, duke ndryshuar stilin e jetesës.